Si që kam thënë dhe në qeljet programin ndëruar të shikues, këtë pjesë programit do të ndaj me doktorën e shkencave filologjike, poeten, shkrimtaren, përkthysen, studiusen, Migena Arllati, të cilën kam kënaqësinë ta kem në studio. Faleminderit që erdhe, Migena. Kënaqësi, faleminderit edhe juve për ftesën. Unë e kam lënë si titull të kësaj bisede arritjet e deritanishme të veprimtarisë letrare të Arllatit, por realisht ku t'ja nisim? Po ja nisim prej gjuhës shqipe, po ja nisim prej studimeve tua, po ja nisim prej përkthimeve, prej paraqitjeve të tua, prej çmimeve të tua, ku dëshirojnë që të fillojmë këtë bisede? Duke e njohur shumë herët dhe duke ditur secilën nga veprimtaritë e saj me shumë duar trokitje, jo vetëm të publikut, shumë kolegëve, po ashtu edhe studentëve të saj, të cilët flasin fjalët më të mira për profesoreshën e tyre, natyrisht që ka tema e tema, më thuaj pak. Po ishim për çmimin e fundit që e morëm matë, çmimin në Burel. Në Burel, po. Alketa, shiko, është shumë kënaqësi që unë të vijë tek ju dhe të shoh se si funksiononi kështu në mënyrë kaq të kompletuar dhe të kuptoj se thjeshtësia, modestia dhe puna janë ato të cilat e krijojnë njeriun. Shpeshherë në sajt të rrugës sime kam parë se sukseset vijnë vetvetiu. Unë dua të sqaroj këtë edhe me juve si mike, por edhe me të gjithë teleshikuesit, se si person nuk jam njëri që nga rendi pas çmimeve, pas trofeve, por në rrugë sipër, në punë sipër ato të dalin vetvetiu, të vinë dhe sigurisht se kjo është një kënaqësi. Sepse në fund fundit, nëse një krijues do të punonte apo do të krijonte vetëm për të marrë çmime apo tituj, atëherë kjo do të kthej në një qëllim në vetvete që do ta dëmtonte shpirtërisht, emocionalisht dhe profesionalisht atë person. Por megjithatë kur punon dhe kur puna të vlerësohet, kur puna merr atë feedbackun, edhe ky produkt, pra edhe çmimi dhe vlerësimi është diçka e mirë se ardhur. Absolutisht. Me që ju ma përmendët Burrelin, domethënë që ishte kjo gjëja e fundit. Unë në Burrel kam marrë diçka shumë të bukur, sepse vazhdimisht kur jemi në për aktivitete, sigurisht juria profesionale e jep atë mendimin e saj, por ndonjëherë vërejmë se edhe janë të manipuluar, ndonjëherë edhe të korruptuar, dhe më beso, pa dashur të ndikoj tek askush. Ky çmimi që mora në Burrel më erdhi shumë për zemër, sepse ishte çmimi i poetëve. Domethënë krahas juris, krahas organizatorit, u dha çmimi i poetëve ku poetët votuan për poezinë që ata menduan se ishte më e mira, më e bukura estetikisht. Dhe qëllova që isha unë, më beso sa shumë... A, këtë modestin e ke pjesë tjetë. Sa shumë vlerësime ka marrë, por kjo më pëlqeu shumë, sepse është mirë kur ne poetët e vlerësojmë njëri tjetrin. I kemi dhe ne ato hatërmbetjet e vockla, ndonjëherë bëhemi nazeli, ndonjëherë bëhemi mendjemdhej, dhe unë e pasha të ditë në atë sofër poetike që poezia nga poetët u vlerësua bukur me shumë shpirt gjerësi, më erdhi shumë mirë kjo. Poetët janë racë veçantë, kështu që prandaj edhe këto i frymëzojnë edhe momentet negative. Thuhet, jo më kot, më fal një dhimbje, të fal një kryevepër, edhe mund të dali që edhe nga këto hatërmbetjet e vogla të jetë diçka e bukur pastaj. Sigurisht, mua për shumë më kujtohet një shprehje e Sami Frashit, i cili thoshte që njerëzit ndryshojnë nga njëri tjetri nga koka, jo nga këmbët. Dhe kur kalojmë në artën, do ta shtoja, do ta plotësoja, thoni në Rilinda si tan, që njerëzit ndryshojnë nga koka dhe nga shpirtri, nga njëri tjetri. Dhe shpesher, pavarësisht se jemi krijues, jemi artistë, neve i vëmë re edhe këto gjërat e tjera. Megjithatë, është bukur të merresh me letërsi. Është bukur ti të mundohesh të krijosh diçka nga vetja, pastaj se sa ja arrin ajo është punë tjetër. Ato t'ja lëmë lexuesit, që për fat keq që kemi gjithmonë më pak në numër, në mas, lexohet sot më pak, t'ja lëmë kritikës letrare, e cila po ashtu për fatin tonë të keq nuk e ka më atë bujën e dikurshme që e thoshte fjalën hapur, kritikën, qoftë në vlerësimin pozitiv apo në vlerësimin negativ. Unë e respektoj shumë mendimin kritik dhe në letërsi, si kudo në artë, si kudo në botën krijuese, kritika duhet ta ketë fjalën e saj, sepse ajo në një farë mënyre tregon për atë vlerë artistike në çfarë niveli ka arritur përballë letërsistët të tjerëve, përballë letrarëve të botës, do më thëmë përballë asaj që neve i quajmë areal krijues. E kuptojmë. Çfarë po punon deri tani? Je marrë me shumë studime, përkthime, gjithashtu puna me studentët e tu dhe
Natyrisht, ajo poezia që më ka ngel shumë në mendje, këpucët e timbiri. Ju ka rritë këmba... Argeni. Ka hyrë në klasë të parë. Ka hyrë në klasë të parë. Por Argeni është shoqëruesi imi për ajo është një poezi që do t'i mbijetoj korave, ka një mesaj të jashtëzakonshëm. Seriozisht, po unë e mbaj kështu si trofe, sepse vërtet është një mesaj që një nën jep për djalin që po rrit, se si duhet përkujdeset për vajzën që mund të ketë krah nesër, për gruan e jetës së tij, për nënën, për gjininë femërore në përgjithësi. Më vjen mirë dhe sidomos kur e thoni ju, kam besim tek shija juaj estetike edhe nga pjesa e gazetarisë, por edhe nga pjesa e letërsisë që juve i përkisni bukur në një masë të konsiderueshme. Po, Argeni rritet, ne vjetërohemi, vitet ecin, tashmë i vogli është bërë shoqëruesi me përhershëm. Për shembull të premten ishim në një aktivitet të bukur në Ferizaj, ku mbajtën ditët e Astritit dhe atje u prezantova me një poezi kushtuar 30 vjetorit të martesës, Sime me Tim Shoq. Mandej prej Ferizaj vazhdova në Tetov, ku ishte një seminar kushtuar shpërnguljes së popullatës shqiptare në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, dhe tema ime i përkiste gjuhësisë, albanologjisë, sepse unë s'mund të jem ekonomiste pas të djuar aty. Dhe shpërnguljet, lëvizjet e popullatës shqiptare i pash në kumtesën time në kuadër të mbiemrave që mbajnë. Do më thënë, lëvizja e mbiemrave, lëvizja e familjeve e cila shishohet pastaj me mbiemrin që i mbetet asaj familje, apo ati krye familjari. E zemë për shëmbull, mbiemrin Gjakova, nuk mund të hasim në Gjakov, por Agim Gjakova, poeti i njohur, mba mbiemrin Gjakova, sepse familja ti nga Gjakova ka lëvizur në Tiranë. Ose për shëmbull, emri këngëtarit shumë të dashur, tashmë Indiri Ismet Peja, mbiemri ti Peja, vjen pikish nga Peja, po Ismet Peja ka jetuar në Gjakov. Dhe më thëmë, këto lëvizje, edhe për te i teritorit Kosovës dhe për te i teritorit të Shqipëris, të regojnë të më thëmë për lëvizjet e shqiptarve, lëvizjet demografike, herë nga masat e dhunshme, herë nga gjakmarja, herë nga kushtet ekonomike, nga një konglomerat arsyesh. Dhe mandej pas së shtunës, pas të tovës, ja sot jam këtu me juve në media, vrej se është një impulsivitet shumë i madh i lëvizjeve, i aktiviteteve, sigur se njëriu nuk mund t'i arrijë të gjitha. Por mendoj që me dëshirë të gjitha bëhen, me dëshirë të gjitha bëhen. Pa diskutim dhe vullnet të shtuar, por edhe pun, sepse unë e di me çfarë serioziteti i qasen e studimeve që bëni, çfarë keni në dorë, për kë po punoni, se ju punoni edhe për të tjerët, sigurisht. Po, sigurisht, ato redakturat janë në vazhdimësinë time. Për momentin, për shembull, unë dua të përgatis vëllimin e tret të përmledhjes me redaktura dhe kritika letrare, Etern Ars. Ky Etern Ars ka dalë vëllimi i parë para 7 vjetësh, i dyti para 5 vjetësh, dhe tani përgatis treshen. Dhe ndërkohë që, përveç asaj që kam ushtruar poezin prej gati më shumë se 2 dekadash, tash më mendoj, ka kohë që mendoj të kaloj në prozë. Dhe unë kam disa proza të voskla, disa fragmente të voskla, dikure 50-70 faqe, të cilat i kam lënë ashtu, sepse kur e hedh një ide në shkrim, më duket sikur e krijoj një lidhje për te i mendimit, për te i fjalës, sepse fleta e bardh duhet shkruajtur, dhe kur shkruhet fleta e bardh, atyre ti vendos një relacion kushtëzues ndaj asaj që ke dëshirë ta tregosh, domethënë ja ke dhënë, ja ke besuar, ke hyrë në një kredime atë letër dhe ja e ke besuar. Mendoj të kaloj në prozë. Kam në dorë një roman, por nuk dua ta shpërfaq pasi nuk jam e sigur 100% si që diti që jam unë. Kështu që kësaj here do të shkoj pak. Unë e di këtë natyrën të ndë shumë modeste, deri në finalizim, pas taj flasim për rezultatet. Kështu që e një shumë bukur edhe këtë anën të ndë. Me të gjitha që bëjmë, prapë se prapë Sokrati i Madhe ka vendosur vullën, të dashur mi që unë di një gjë, sa më shumë që di një gjë që nuk di asgjë. E di edhe këtë që nuk di më asgjë realisht, po, kjo është shumë e vërtet. Pastaj edhe me këto njohje dhe lëvizjet, kuptojmë edhe shumë gjëra të reja, edhe kuptojmë ndërkohë që s'pas kemi ditur thjesht asgjë. Mirë, duke njohur edhe demografinë dhe gjeopolitikën dhe gjeografinë e trojeve shqiptare, sepse ti shëntita ndeje, këndeje, gjithashtu edhe jashtë vendit. Cilat janë planet themi për këtë përmbyllje të 2023-shit, sepse ka pasur një varg punësh që ke kryer deri brenda këtij viti.
Po, sigurisht se është një agjencë shumë e pasur e angazhimeve personale dhe profesionale. Mendoj që ato të cilat janë në kuadër, jo vetëm të Migenës si person, si krijuese, por edhe në kuadër të institucioneve në të cilat unë jam. Besoj që dhe ato janë angazhime edhe sigur. Shumë më sipërore se sa kjo. Do më thonë, aty nuk është emri im autorial, po aty që ndron një punë ekipore. Për shembull, tani në tetor neve do të mbajmë edicionin e 59 të mitingut të poezisë në Gjakov me klubin letrar Gjon Nikol Kazazi, ku unë jam antare kryesisë. Mande i vazhdojmë përpjeket edhe tek asociacionet e tjera. Për shembull, tani në kuadër të Drejtorisë së Kulturës se kishim këtë komisionin për librin dhe pam se ne vazhdimisht mendojmë se krijohet shumë, por pam se në konkurs nuk ishte ajo prurje sikur se ne mendojmë apo sikur se do duhet të ishim. Mm-hmm. Dhe e pam që edhe prurjet që ishin nuk ishin ai nivel që duhet të prezantohet letërsia apo të rritë sotëm. Do më thonë, ne vazhdimisht na përcjellin këto dy ekstreme. Mendojmë se krijohet shumë, se shkruhet shumë, dhe kur e hapim një thirrje publike, shohim se prurjet nuk janë ato që dëshirojmë. Kjo punë institucionale na vën në kuadër të asaj që të tjera gjë mendojmë dhe shohim nga terreni, dhe të tjera gjëra na paraqiten në dosjet zyrtare apo në tavolinën e kuptoj, panileve. Duke se kjo është një problematik shtetërore dhe duhet një trajtes e veçantë për këtë gjë, sepse janë darë 1 milion euro për librin, më shumë do shta, dhe duhet kishim kujdes në çka po investojmë. Migena, duke se do të takohemi sërish pra, për diskutuar këtë temën e gjuhës, për të diskutuar edhe këtë temën e botimeve, dhe për diskutuar pikrisht për atë se çfarë realisht po botohet dhe kush po botohet, është tepër e rëndësishme, pastaj edhe për kraja që vjen nga Ministria e Kulturës, me që jeni edhe involvuar aty. Falenderoj shumë që erdhe, sidoqoftë, Gjakova mirë, këto kohët e fundit? Në Gjakov punohet vazhdimisht, sidomos në planet infrastrukturore. Kryetari i Gjakovës është shumë impulsiv këto kohë me realizimin e disa projekteve në infrastrukturë. Presim që ato të stabilizohen dhe ne ta përjetojmë pastaj zmadhimin e rrugëve dhe zgjerimin e tyre kështu me radhë. Gjakova është një qytet i cili asnjëherë nuk kënaqet me atë që posedon, me atë që ka. Gjithmonë kërkon më shumë nga vetja. Dhe qyteti i traditës e kulturës. Sigurisht, mendoj që ky emër nuk është formuar kot, ai imazhi i një Gjakove, sikur se është vetë emri i plotfuqishëm në letërsi, në kulturë, një emër që të tërheqë edhe në aspektet të tjera. Po, për të folur për Gjakovën duhet shumë. E kuptoj, nëse kemi minuta, se kemi hyrë në terminin e lajmeve, por Migena, miqtë të dashur, është shembulli më i bukur i këtij bashkimit ton me Shqipërisë edhe Kosovës dhe të tjera trojeve që kontributi është i gjithanshëm. Faleminderit e dashur që erdhe dhe na e zbukurove programin sot. Kënaqësia e gjitha e imja. Faleminderit. Shkëputemi për